Vajza, mirë se erdhën në kanalin tëm. Shpresoj që jeni krejt mirë. Unë jem Besiana Ismani për krejt ata që nuk më njohen. Këtë video vendosa me bo një mini kurs për thoj. Kjo klientja dëshiroj me bo thoj të frend edhe mu më lindi ideja pëse më së bo një video të ja realizu thoj të kësaj edhe një kosisht e shihni edhe ju procesin. Zisa e pat vajza ama fillimisht i heqa kutikulat e tash fillova me gdhendjen e thoni natural. Gdhendja thoni natural bëhet në gjithë plakën e thonit me qëllim që mos more ajer pastaj thoni. Ose thonë konkretisht gjele. Tash po bëj matjen e tipsave në thoni natural me qëllim që tjetë sa më e barabart tipsi me thoni natural. Mos jene me vogël ose me madhe, se nuk duket as estetikisht mirë, po edhe nuk janë funksionale mujten me ra shumë shpejt. Ngjitsin që e përdori për ngjitjen e tipsave është nga Victoria, po ashtu edhe tipsat janë nga Victoria, edhe shikoni mirë se si po e ngjes tipsin në thua. Dënë e pas kujdes shumë vajza që mos me kriju fluska, se nëse kriju fluska, atërë shumë shpejt e to mujten edhe me ra. Kështu që keni kujdes nëse kriju fluska, atërë hiq një mënjerë. Edhe ndjekni metodën që unë e përdora. Kështu në njerë video në mirë, këthene, shikone se qysh e ngjes unë tipsin edhe që ndronë shumë a gjatë. Se një ndër faktorët kryesor për me ra thoni, indresh, dhe me thonë një thoni natural, është në gjitësi, e pasaj vine edhe tjerat. Edhe tash njerës i preva, në gjasin që deshti klientja, edhe ja forma që deshti klientja, dhe me thonë forma në balerin. Duni me shiku, zisa e po ati prejka, thoni natural edhe tipsin, se mos ka ndalim në prejke, mos vrehen. Nëse vrejen, du një alo me i gdhejnë, deri sa më nuk vrejhet që janë të vendos tipsat në prejket, do me thanë. Edhe mas e i gdhejndim, tash po heqim plunin, fillimisht me brush e tash me alkohol. Mas e largum krejt plunin, vendosim primer acidin. Kjo shërben që me tha sa ma shumë thonin, mos tjetë i lëngshëm. Mas e të vendosim primer acidin, vendosim primerin që vendosat vetëm në pjesën ku është thoni natural. Vetëm aty edhe kjo shërben për mos me umyk thoni natural. Kjo është metoda se si vendosat. E tash vendosim bazën. Baza vendoset vetëm nga një pikë. E pastaj me brushën e gelit që e përdorme e përhapmi në tërë thonin. Nuk kemi nevojë do më thonë shumë gjellë me vendos, se nëse vendosim, jo gjellë, falni, po bazë, nëse vendosim shumë bazë, atër edhe thoni del shumë i trash, se nëse e gdhin të në gjellin shumë edhe heqet edhe gjellë, edhe nuk vjen mirë, shto që do të vetëm nga një pikë. E mas e vendosimi në furë me u terë deri në 60 sekonda ose edhe më pak, a më mirë 60 sekonda, edhe janë njerëz metodën se qysh unë e vendosi gjelen. Po mundona sa më mirë me vendos gjelen, që mëse pas nevoj, mëse ne me e gjelen, se edhe ashtu shkon produkti pas nëse vendosim trash, pashtu edhe humbim ko. Edhe janë njerëz, mëse ne e kthejmë thonin, si më thanë, tjetërën anë, edhe e këshyrim se e kemi vendosë mirë. Edhe tash me këtë brushën e holë, u mundova me dhanë formën sa më perfekte që mundet. Gjelin e loj me u fërsu në furë për 60 sekonda. Metodën që e përdor çdo nails artist është që e vendosë një një thua gjelin edhe më njërë e vendosë në furë me u terë edhe merë tjetërë ndorë edhe vendos gjelin të njoni thon. Me qëllim që mos të përhapet gjeli, mbrenda kohës që ti e bën thonin tjetër, dhe më thonë gjelin që e vendos në thonin tjetër.
Kështu do të thonë njëherë gishtin një gisht, masa një gishtin tjetër e pastaj tjetër. Vazhdimisht i ndron gishtat edhe i vendos në furrë. Dhe më thonë kjo në vendos gjelen krejtve për më njëherë, po cik cak. Zisa kene vrejt vajza, kur të forcohat gjelin dërtus, e ka një shtriz në gjitëse në fillim, edhe duke shumë që nuk është ter hala, do më thonë nuk është forcu, edhe disa një artista në fillim e lojnë hala, se mendojnë që nuk është ter. Amo, këtë pjesë, duhet me hek me alkohol. Dhe në masit në të forcohet gjeli, e hek shtresën në gjitëse me pamuk, ose me letrë që e përdori unë, disa e keni vrejt në qëfar i përdori, me ata e hek. Atë shtres edhe fillon gryrjen e thonit, ose formimin e gjelit ndërtus. Disa pevrejnë, amun shumë pak pe gry, vetëm aty ku ka pagës nevoj, për shkak se unë e kam përdur atë metodën pa limim. Dhe tash vetëm pagës e formsova faktikisht. Mas i kryva krejt pojt, i fshi gjithmonë me brush pluhnin e masanej me alkohol. E tash fillojmi me i bo pojt French, me dizajnin French, dhe me thonë. Kjo është metoda që unë e përdori për me bo frenqen. Besoj që edhe shumica e nail artistave këtë metod e përdorin. Dhe me thane, marim një penel të hol, edhe marim prej ngjyrës bard, ose gjelit të bard, edhe e vendosme, edhe jafme formën adekuate. Kjo është edhe rezultatet që unë e arrita. Mirë po, pas e vendosa thonin tjetër, klienti a ndryshe mendjen dhe deshte frenqi me qenë ma i gjon, e jo qa qyngush. Disa pevrejnë që është ma i gjon tash, e nuk është një fillim si e bona. Vendosa dhe një sticker, që deshte e me rahjet e zemrës, edhe në fund po vendosme top quote. Edhe top quote duhet të qëndroj në furr për 60 sekonda. Mase terat top coat, fillojmë edhe e grym thonin aty ku ka nevojë, do të them bëjmë përmisime të vogla. Edhe heqim shtresa që nuk duhen nga thoni punt, ose të ndryshe pa pastërtit. Edhe në fund bëjmë limimin e thojve me qëllim që mos grithe në thone. I dezinfekton duart klientja nga pluhni, edhe në fund vendosme vajnë për kotikula. Edhe ja njerës, kjo është rezultate, shpresoj që t'ju pëlqej. Klientja është dha e knaqër nga puna ime. Edhe shpresoj që keni mësuar dhe ju diçka nga këto video. Ju faleminderit që më ndiqët deri këto momente. E na shihmo pra me video tjera ose edhe në salonin tim, pse jo. Tung tung. You know.